Pas largimit e Erjon Veliajt nga posti i Ministrit të Mirëqenies Sociale dhe Rinisë për të kandiduar në krye të bashkisë Tiranë, vendin vakant të ministrit, pritet ta marrë një ndër tre emrat e shumëpërfolur. Bëhet fjalë për Olta Xhaçkën, aktualisht deputete Partisë Socialiste, Blendi Klosin, deputeti Partisë Socialiste, si dhe për Arbi Maznikun, i cili tashmë mban postin e zëvendës ministrit të arsimit. Një nga këta tre emrat pritet që t'i propozohet nga kryeministri Edi Rama, presidentit Bujar Nishani për dekretim. Por kandidatura më e mundshme është ajo e Olta Xhaçkës për postin e ministres së Mirëqenies Sociale dhe Rinisë, për shkak edhe të disa sinjaleve të dhëna më parë. Xhaçka gjatë kësaj kohe ka dalë në deklarata të shpeshta publike nga selia e Partisë Socialiste për të vënë në dukje arritjet e zotit Erjon Veliaj, si dhe për t'i bërë oponencë akuzave të të djathtëve mbi punën që është bërë në Ministrinë e Mirëqenies Sociale dhe Rinisë. Por emri i Xhaçkës lidhet edhe me faktin se në seancën e fundit plenare, deputetja e Partisë Socialiste është parë të bisedojë gjatë me zëvendës kryeministrin Niko Peleshi. Emri tjetër i lakuar është ai i Blendi Klosit, ky i fundit u përfol për kandidat për bashkinë e Tiranës. Jashtë mundësisë për vendin e lëmë vakant nga zoti Erjon Veliaj, nuk mbetet edhe emri i zëvendës ministrit të arsimit Arbi Mazniku. Si Xhaçka e Mazniku vinë nga lëvizja mjaft dhe kanë mbajtur atje poste të rëndësishme. Në atë kohë lëvizja drejtohej nga zoti Erjon Veliaj. Deri më tani kryeministri Rama nuk ka nxjerr emra zyrtar, por ajo që ka theksuar në studio emisionesh apo në konferenca është fakti që ka lavdëruar shumë punën e ministrit Veliaj, madje e ka quajtur atë krye punëtor.